Dhe kthehemi drejt për drejt në debat, zotë Noka, ju kemi lënë disa minuta kohë që të mendoni që si rëtë në thoni. Apo negocioni me majorancën, thuat që orët e fundit është përcaktuar që Gazmen Bardhi të ulet dhe të negocioj me ta, gjë që besohet se tashmë ka ndodhur. A është e vërtet? Pikës pari ju falenderoj shumë për kohë që më dhatë. Ishte një kohë vlefshme. Që s'ta japim parlament. Dhe që nuk ma jep një dhe në kohë ju më dhatë. Besoj e meritoj kompliment. E meriton. Tani po e pres sinceritetin dhe objektivitetin tuaj, apo negociohet? E meriton tërësisht dhe plotësisht. Neve e kemi bërë çdo gjë publike dhe këtë ka partia demokratike, transparencë absolute. Pra nuk ka asgjë për të fshehur, asgjë për të nuk kuptuar. Kemi çuar një kërkesë për komisione hetimore. Kemi çuar edhe një kërkesë për reformën zgjedhore. Dhe kemi paktën 2 muaj e gjysmë, 3 muaj që presim që majoranca të reflektojë dhe prandaj jemi në atraksion. Të reflektojë dhe të thotë po. Ulemi që të zgjidhim kërkesat tuaja. Dhe ne po ju pyesim, a ka ndodhur, ka reflektuar majoranca me qenë se dëgjuam zonjën Spiropali që deri sot jo. Jeni dhe të bëjmë si komisionin reformës zgjedhore dhe diskutojmë. Ata bëjnë politikën e tyre. Ata përgjithsisht janë fake. Jo, po, ftesë eksplicite të kësaj natyre nuk kishim dëgjuar. Zonja Spiropali ishte e para sot që publikisht u tha EA në konferencën e kryetarëve dhe i zgjidhim çështjet që kemi me Spalish. Po në konferencën e kryetarëve ka qenë para 2 ditësh kryetari i grupit ton parlamentar. Do shkoj sa herë të bëhet mbledhja e kryetarëve, se është një institucion që mblidhet shpesh. Asherë nuk është diskutuar asgjë. Në rast se ata kanë ofertë, nuk bëhet oferta. Oferta duhet dalë ose kryetari i grupit parlamentar, ose edhe zonja që foli, në rast se mandatohet. Zonja mund jetë mandatuar për të bërë ofertën. Në rast se mandatohet, duhet bëj ofertën publike, ofertën se shiko. A nuk ishte kjo një ofertë publike? Jo, ajo nuk ishte një ofertë, si ajo është nga ato të folurat që bën Elisa zakonisht. Edhe seancën e kaluar që përjashtova unë, këtë kërkesëm, këtë më thamë. Hajde ulemi, thash, ulemi, kërkesën e ke, shqyrtoj edhe thuj. Pra, e në moment ku shkova që qova, e mbaj mend shumë mirë, pankartën që morri në dorë. Edhe pranoj këtë. Tani ndoshta